Shefi i diplomacisë turke, Hakan Fidan, ka deklaruar se Turqia është një vend që historikisht e ka mbështetur pavarësinë e Kosovës dhe do të vazhdojë ta bëjë këtë gjë. Krye diplomati turk ishte i ftuar në redaksinë e Anadolu Agency, ku ka folur për çështjet rajonale dhe ndërkombëtare, përfshirë edhe çështjet që ka të bëjë me rajonin e Ballkanit dhe raportet me Kosovën, Bosnjë-Hercegovinën dhe Serbinë. Fidan u shpreh se në rajon vërehet edhe rëndësia e leadershipit të presidentit Recep Tayyip Erdogan. Ai foli për rolin e rëndësishëm që ka Turqia në Ballkan, si dhe për vizionin e Ankara zyrtare për të ruajtur paqen dhe stabilitetin në rajon, në mënyrë që të mos përsëriten vitet 90. Ne jemi një vend që historikisht e kemi mbështetur pavarësinë e Kosovës dhe do të vazhdojmë ta bëjmë këtë gjë, tha Fidan, duke shtuar se sa i përket Bosnjë-Hercegovinës, Turqia çdo herë do të mbështesë sovranitetin dhe integritetin territorial të këtij vendi, siç ka bërë deri tani. Nga ana tjetër, Fidan ka theksuar se Turqia ka marrëdhënie të mira edhe me shtetin serb. Të kesh marrëdhënie vëllazërore me Bosnjë-Hercegovinën dhe Kosovën, që është obligimi ynë historik, por të vendosësh marrëdhënie të mira edhe me Serbinë, është reflektimi i leadershipit të fuqishëm politik, shtoi ai, duke ritheksuar se mbështetjen për movetsinë e Kosovës dhe Bosnjë-Hercegovinë